Kur ke qenë e vogël, ke pas qef të jesh miss? Besoj të gjitha vajzat e Si kanë. bëhen ato? E kanë të misset e lagjes, anë tjetër, Si ka ndodhur? çuditërisht, Na tregon një gjë. çuditërisht. Ah, bravo. Kur kam qenë e vogël, këtë nuk e kam thënë askund, shnojni E këtë. shikon, po, Kur kam ekskluzive. qenë e vogël, nuk fitoja në misset e lagjes, si duke bëheshim me hile nga gratë e Si lagjes. gjithmonë, si gjithmonë. Dhe në realitet u bë realitet vite më vonë, por ishte një ëndër e mbartur, një Po ëndër nga merrshe pjesë ke këto të Po, vogla, ata? kush nuk merrte pjesë atëherë ishin të gjithë rroça poça të vegjël aty me ëndra të Po, mëdha. gocat, po, ti ke pas edhe atë natyrën tënde ilire, kështu bjonde, E vogël bjonde kam qenë natyral, nuk e di pse u nxinët. Jo, është ndodh, Tani jam sepse bjonde e lyer. Atëherë, të ta them unë, teknikisht është që raca jonë e pastër, që themi genetikisht e pastër, është ne hym ke Celticët, që kemi syt minimumi jeshil, si që ke ti, edhe pastaj bjond, i kanë të kaltëra si Valbona, etj, etj. Por, që ndodh? Gjithmonë ndodh që në adoleshencë, ngjyra e bjonde që kanë flokët kur janë të fëmijë të vegjël e tjerë, në adoleshencë ndron kodi genetik, ndron dhe ngjyra e flokëve dhe vinë në një kastanjo, si themi, qenër e diçka e tillë. Nice. Edhe kjo i ndodh pothuajse të gjithëve ke kjo fasho, si themi. Nuk e dija Kjo këtë. ishte edhe informacion për njerëzit që mos u bëni merak se bjond jemi. Por na ndryshon ngjyra e flokëve, po në tru jemi po bjond. Ja që e mësuam dhe diçka, duhet të vinim te Gazi që të mëson diçka sot. Po patjetër. Shikon, është problemi që ta dim vetëm ne dy, mos ta marrim vesh Askush tjerë. tjetër. Ashtu, kjo. Vetëm ne Kësaj dy. do i qëndrojmë, domethënë. Qa flasim e lem këtu. E lem këtu. What happens in Atëherë. Vegas stays in Zigzag. Kur flet italisht e disa më pëlqen apo? Spanjisht. Ishte, okej. By the way, si që thonë spanjollët, apo kjo, këtë e thonë italianë, duket. A, s'ka rëndësi. Hajde, se ne do i mësojmë të gjuhë rrugës.